Pse ky sekret i madh zoti Brau, të gjithë nuk po jep një mendje të rezervuar për sekret e timor. Është për folur për një vizitë tuaj në Gjermani, cila ishte arsyeja nëse mund? Ne tash përgjigjemi, mbarojmë. Okej, bëjeni në Gjermani. Zoti Basha ishte në Strasburg, e keni pyetur pse ishte? Koincidoi kjo çështje me Gjermaninë, duke qenë të dakord. Ju thoni se keni një video, çfarë sekreti për puna e video? Vazhdon me seriozitet punën e saj. Ju keni thënë që ka një komplot më herët zoti Brau. Vazhdoni të qëndroni këtij versioni. Jo, s'kam se në njërë ka komplot, ka sa i esa, ka manipulime. Keni marrë informacion? Po lidhë me video të shëndrojnë kompletin të njërë, po thjesht janë prejsë përbëtojnë. To janë informacionet, që kjo është një sa i esa e plot. Është tjesa se kërë. Zotë Brau, që provet fort dërzuat në prokurori për të rëzuar poshtë për të ndime të tua, ja? Jam pjesë e sekretit të timor. Keni si edhe video sot, Zotë Brau? Pjesë e sekretit të timor, sola një të penduare, pa të për... Nuk e pan, pak